kandidati Rustem Thaçi 6 vota. Atëherë zgjedhet kryesuesi i Këshillit Gjyqësor. Hapim mbledhjen e 367 të Këshillit Gjyqësor të Kosovës me rendin e ditës si në vije. Pika 2, zgjedhja e kryesuesit të Këshillit Gjyqësor të Kosovës. Me kandidatët jemi njoftuar se kemi aplikimin e kandidatëve nga radhët e anëtarëve të Këshillit Gjyqësor. Kemi Rustem Thaçi nga Gjykata Supreme e Kosovës dhe Besnik Bislimaj nga Gjykata e Apelit. Fillojmë rundin e parë të votimit për kryesues të Këshillit Gjyqësor të Kosovës. Përgatitet për votim zotëri Artan Abbas. Përgatitet për votim zotëri Bashkim Hyseni. Përgatitet për votim zotëri Besnik Bislimi. Përgatitet për votim zotëri Faret Vellia. Faleminderit komisionit, në bazë të votave, atëherë rezulton se kandidati Besnik Bislimaj ka marrë 5 vota, kandidati Rustem Thaçi 6 vota. Atëherë, në bazë të kësaj, zoti Rustem Thaçi, gjyqtar në Gjykatën Supreme të Kosovës, zgjedhet kryesues i Këshillit Gjyqësor të Kosovës. Mandati i zotit Thaçi si kryesues i Këshillit Gjyqësor të Kosovës është 3 vjeçar dhe do të fillojë nga data 25 maj. Faleminderit.